O6 TFSI E. E, o, na, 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 na. Mos këna se po del keq, po më bujnë shumë vrejtje. E të vë gjashqi janë tre me një anë e tre në anën tjetër. Po menoj në anën tjetër, jo në anën tjetër. A i veç në lere ka një varë basi që ti dridh pare ti ma në xhep. Xhep, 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 xhep. Pse që ky Ferrari i ka dëshpru plot investor e ferrarista e sidomos Xhemajl Modestin. Motor modeste, Ferrari. Ky në krahasim me rreshter gjashqin nuk punon qetë, po përkundrazi ka ma shumë vibrime. Fejtoni me qëtë motor e ka pas një të mirë që shumë lehtë u ndreqke. Veç na e kontari lehtë me kalu rrugës edhe me ja prek pa kabllat, u ndreqke. Falja, jeni ju Beli këngëtari? Po. Në një prapë s'pjat në një këngëtarit më shta vezë. E tash kur të përzin V6 me raje 6 del. E tash s'u një shet mo me fitim, po nashta veç me humbje. Kqyr fitimin, vut, vut, kukit, që s'ko fitim, qa me bë tash, s'di çka bën tash. Risi u kon edhe forma e pistonave që e kam pas kryte prejt, si do vagabunda që ta prejnë mollën keq në sy kishe po tuti. Këto jonë kon veç spekulime pej tugjarve që kanë dash me bo naj pare. Ai bëll kërri miri kone, bëll i shpejt e sene, veç për një natë sot që të dëzëll dhe arfan. Se i thojnë që ti motori boxer. Katër dhunë më thuj. A mos m'ja fut në bëth. Masi e kem si krahasim me videot e ma hershme i6 e V6 e VR6 e kush si ka po, zoti shnosht lashte. E pse s'mo kesh? Nuk jonë konë të sinkronizume edhe nuk ka pas lëvizje të qetë e të barabart. Po i ka pas dy qysi.